si shkon neshet në total, më thënë 4-9 pikë është gogja mirë për një ekip modest si që jemi ne. Pamërsisht edhe për qëllimet dhe objektivet që kemi ne, është shumë mirë se pothuaj se janë gjysmat e ndeshjeve të kualifikuese. Për dy ndeshje që sapo kaluam si Finlanda, ashtu edhe Montenegro, morëm 3 pikë. Mendoj që nuk bëm mirë në Finland, kundështarja meritoi fitoren plotësisht Finlanda, na ndëshkoi me dy gola shumë shpejt 5 minuta para. U munduam të qarkullonim topin, por nuk kishim forcë sulmuese, na mungoi forca sulmuese për bërë golin. Disa lojtarë nuk i kishim formën e duhur për shumë arsye, por edhe për t'i thënë meritat ekipit Finland, sepse ishte ekip me të vërtetë mirë. Dua t'i falenderoj çunat sepse ngritën kokën shumë shpejt, pra mas para dy ditëve bën një humbi, domethënë thellë 4-1, arritën fitoren me malezi, kjo tregon që ata kanë një forcë karakteri dhe janë do të thënë kanë dhe besim shumë, sepse kanë potencial si fizik, ashtu edhe teknik, ashtu edhe psikologjik për të parë, do të thënë qëllimin dhe objektivat që i kemi bërë në vetes. Me Malezi ishim me shumë mungesa, sepse na u dëmtuan shumë lojtarë, pothuajse 5 lojtarë nga ata që nuk i kishim. Edhe lojtarët që morën pjesë, do të thënë si pjesën e parë, ashtu edhe dytën dhan maksimumi dhe jam shumë i kënaqur edhe nga ata, pavarësisht se i morëm në plan të dytë ata, sepse kombëtarja kjo është qëllimi i kombëtarit, domethënë kemi gjithmonë një grup të plotë prej 40 lojtarësh, ku mungon njëri vjen tjetrit dhe diferencat janë shumë vogla. Tani kemi 9 pikë, kemi ndeshjet e radhës siç është Rumania dhe Montenegro që janë shumë të rëndësishme në mas një muaji. I njohim kundërshtarët, kjo është gjë e mirë tani që kemi luajtur edhe me Rumaninë edhe me Montenegrin. Rumania mori një fitore minutë fundit me Finlandën pardje. Mendoj që do të bëjmë mirë si në Rumani ashtu edhe në Montenegro. Shpresoj shumë që ta kemi grupin e plot. Treguam që kishim pas goxha zotrim topi, dhe nëse do të kishim shfrytzuar ato raste do të ishte krejt ndryshe loja me Finlandën. Po thjesht mësuam, domethënë nga ajo humbi që nuk duhet humbim përqendrimin si minutat e para ashtu edhe në minutat e fundit, sepse futbolli luhet 95 minuta, kështu që duhet jemi të përqendruar. Mendoj që ne kemi një grup të mirë, pra një grup me shumë lojtarë cilësor dhe kjo e bën atë, domethënë, karakteri dhe forca atyre që kanë, që ditësh ata të ndryshojnë. Kjo është diçka shumë e mirë mendoj unë, sepse e thash edhe pak më parë që është vështirë ta marrësh veten nga një humbje mes 3 ditëve 4-1 dhe të fitosh 2-0. E dim shumë mirë ato limitet tona, nuk është se jemi euforik absolutisht që jo. E dim shumë mirë kush është Zvicra, kush është Rumania, kush është Finlanda. Por kur jemi të bashkuar bëjmë gjëra të mëdha. Treguar me Rumaninë që për 30 minuta e bëm 3 gola. Më dhe ata potencialin e ka thjesht, duhet motivim, dëshirë, edhe pasion për Shqiprin, pasion për bluzën. Në mëse duke parë dhe ekipin A, ata edhe motivohen më shumë, sepse kur e arritin ata pëse mos të arrisim dhe ne. Të në qëse ti punon, sakrifikon, ushqesh, mirë, marë regjim, mund të arrisht çdo gjë.